Facebook planifikon të vendos dy kablo në nujore për të rritur kapacitetin e lidhje se internetit mes Amerikës së Veriut dhe vendeve aziatike. Për më shumë informacion, dikim sarë. Po, Ilir, në fakt theksojmë se Facebook së fundmi ka paraqitur edhe një projekt ku ka planifikuar që në bashkëpunim me Google të vendos dy kablo të rinj në New York për të lidhur Singaporin, Indonezin dhe Amerikën e Veriut në mënyrë që të rrisin edhe kapacitetin e lidhjes së internetit midis këtyre tre rajoneve që u përmendën. Kevin Salvadori, presidentës presidenti i rritit të investimeve të Facebook, lidhur me këtë, ka thënë se këto dy kablo të quajtura Echo dhe B-Force do të jenë edhe kablot e pare që do të kalojnë në një rrugë të re të larmishme përmes detit i Java. Kablot synojnë pra të rrisin kapacitetin e përgjithshëm në New York në transpaqësor të internetit me eksaktësisht 70%. Kablot theksojmë se do të jenë të parat që përfshihen në një projekt të tillë. Dhe nga njëra anë, kabli Echo do të ndërtohet në partneritet me Google dhe kompaninë indoneziane të telekomunikacionit, pra XL Asiatica, si dhe projekti parashikon që ky kabl të përfundojë deri në vitin 2023. Ndërkohë nga ana tjetër, B-Force, pra kabli tjetër, po bëhet në partneritet me Telin, pra një degë telekom të Indonezisë dhe do të përfundojë deri në vitin 2024. Ndërkohë, arsyeja se pse po bëhet kjo, shfaqet edhe nga një sondazh i krijuar nga shoqata e ofruesve të internetit në Indonezi, që paraqet se ndërsa 73% e popullsisë, 270 milion banorësh që ka Indonezia janë në internet. Shumica hyn në platformë vetëm përmes të dhënave celulare, pra vetëm 10% përdorin një lidhje me kapacitet më të lartë frekuencash, pra një pjesë e vendit mbetet pa akses në internet. Pra kjo është arsyeja se pse Facebook po ndërmerr këtë projekt. Ilir? Po, Sara.